sot ndodhemi tek ish gazhina e mishit. Në redaksin e gjatave na ka ardhur një denuncim kur një denoncues na thot se nga këtu transportohet mishi me makina të thjeshta, qofshin dhe ato vetura, pra pa kushte frigoriferike. Gjithsesi neve të shikojmë dhe ta vërtetojmë këtë gjë.
këtu, a? Po. S'ka burra këtu? Ja. Ku ka shku burrat? Ikon. Një okay, unë do të flas me një specialist. Sfer, po. Nuk po që. S'keni fol me njëri në telefon? Po ja, e herdhëm? Me marrë, vesh. Në këtë s'ke bjarë dhe njëri. Se di këto vetëm online, të. Ke info.com. Po mirë, nuk pyetën nëse nuk them përgjigje si bëhet online. Kush është çmimi i mendjes? Po është një media pra. Ç'i them? A të lutem, pyet edhe një herë, e ka bër kërkesën online, nuk e kanë kthyer përgjigje. Çfarë, domethënë çfarë problemi? Denoncim, denoncim. Do bëj denoncim. Kemi konstatuar diçka në shkelje, do bëj denoncim. Po ata kanë bër online edhe nuk e marrin fare mundimin që të kthejë një përgjigje. Ja po them. U bë plot 30 minuta që neve po presim për një specialist këtu tek zyrat e AKU-s mbi denoncimin që neve kemi për t'i bërë, por askush nuk po del. Ne e kemi bërë denoncimin online dhe nuk kemi marrë asnjë përgjigje. Gjithsesi po presim edhe pak. Pas denoncimit që kemi bërë tek AKU-ja nëpërmjet emailit, neve nuk morëm asnjë përgjigje, që kështu u detyruam që neve të vim fizikisht këtu, por edhe këtu nuk po na pret askush. Që kështu? Shqiptar, vazhdoni, hajni mishin ashtu si ta merrni. Ndryshe, për vitin e ri merrni mishin e gjelit detit me 12 deri në 15.000 lekë kilja e mishit.